Një 25 vjeçar me origjinë nga Kosova, por që jeton në Zvicër dhe është shtetas zviceran, po akuzohet se është kthyer xhihadist dhe se ka rekrutuar disa persona për Shtetin Islamik. I riu nga kantoni Zyrihut, po akuzohet nga prokuroria e përgjithshme se ka mbështetur organizata terroriste ISIS dhe Al-Qaeda. Sipas prokurorisë, ai ka përhapur propaganda dhe thirrjet e të dyja organizatave në rrjetet sociale. Ai po akuzohet po ashtu edhe për mbledhje të fondeve për këto dy organizata. Sipas prokurorisë, burri nga Kosova akuzohet se ka mbledhur rreth 9000 franga për të financuar të afërmit e luftëtarëve të rënë në Siri. Prokuroria e përgjithshme zviceriane thekson se i akuzuari kishte qenë edhe në zonat e pushtuara nga ISIS në Siri deri në vitin 2019. I akuzuari në vitin 2014, si i mitur, së bashku me motrën e tij, po ashtu të mitur, kishin shkuar në Siri për t'u bashkuar ISIS-it. Sipas medjave në Zvicër, prokuroria ka thënë se kosovari ishte arrestuar në fund të tetorit të 2019-s dhe kishte qëndruar në paraburgim deri në korrikun e vitit 2020 me akt akuzën se kur u kthye në Zvicër, ai ka shpërndar idetë e ISIS-it dhe ka bërë tubime të një grupi me ideologji të njëjtë me qëllim të rekrutimit dhe zgjerimit të rrjetit të tij.